Për herë të dytë në historinë e politikës shqiptare është vendosur në krye të kuvendit të Shqipërisë një grua. Bëhet fjalë për ish-ministrën e arsimit Lindita Nikolla. Kryeministri Edi Rama etiketoi Nikollën si një grua me një kontribut të veçantë dhe një shembull të përkushtimit të ndeshmërisë në kryen e çdo detyre. Por kush është Lindita Nikolla? E lindur më 22 tetor 1965, Nikolla ka kryer studimet master në administrim publik, drejtimi pushtetit ekzekutiv, pranë Albania University dhe në vitin 1989 ka përfunduar studimet universitare pranë Fakultetit të Shkencave të Natyrës, dega matematik Universitetit Tiranës. Ajo ka hyrë në politik në vitin 2003. Gjatë viteve 2003-2006 është zgjedhur si këshilltare e Këshillit të Njësisë Bashkiake numër 1 në Tiranë. Është zgjedhur për dy mandate në periudhën 2007-2011 dhe 2011-2013, kryetare e Njësisë Bashkiake numër 1 Tiranë. Në zgjedhjet e 23 qershorit 2013 zgjidhet deputete qarku të Tiranës. Duke nisur që nga viti 2007, zonja Nikolla është antare kryesisë së Partisë Socialiste. Në vitin 2006 ka përfunduar Akademinë për Udhëheqësi dhe Reform pranë Institutit për Demokraci dhe Ndërmjetësim. Në qershor të vitit 2008 ka kryer Akademinë mbi Policimin Komunitar dhe Qeverisën Vendore në Universitetin e Pittsburghut. Zonja Nikolla ka kryer gjithashtu një sër kualifikimesh në menaxhimin e shkollës dhe mësimdhënies së matematikës, si dhe përfuqizimin e gruas në vendimarrje. Zonja Nikolla zotëron gjuhën angleze dhe një gjuhën frënge ato italiane. Në vitin 2013, Lindita Nikolla u emërua nga kryeministri Edi Rama si ministra arsimit dhe sportit.